Kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë Edi Rama, që po merr pjesë në fakt në Kuvendin e Partisë Demokrate në Denver, theksoi dje se një aktivitet i tillë politik konkretizon premtimin demokratik ndaj zgjedhësve dhe se ngjarje të tilla kujtojnë të gjithëve se politika është një forum i gjerë për gjithë popullatën dhe jo privilegj i pakicës. Në intervistën që i dha kolegës Ardita Simiçia, Zoti Rama u ndal edhe tek politika shqiptare, për cilën ai tha se ka nevojë për ndryshime rinjësore që të mos jetë pronë në një grushtë njerëzish. Mirë Rama, Zoti Rama, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë Rama, mirë se u gjeta. Ky është Kuvendi i parë që ju ndiqni një partije politike këtu në Shtetet e Bashkuara. Si po e përjetoni zhvillimin e Kuvendit, jo vetëm thjesht një ngjarje e rëndësishme në jetën e një partie, por edhe një kuvend historik për gjithë Amerikën? Është një shfaqje e jashtëzakonshme e pasionit politik. Është një shprehje e cilësisë më të lartë e faktit që politika është pasion për të ndryshuar, është vullnet për të bashkunuar me të gjitha ata me të cilët ndan së bashku vlera dhe ambicie për veten, për komunitetin, për vendin e për kombin tënd. Është arti i vetë qeverisjes dhe i qeverisjes një komuniteti dhe një populli. Kjo shfaqje e këtij pasioni është vërtet një ngjarje e jashtëzakonshme dhe është një dritë në horizontin e çdo kujt që dëshiron t'i japi vetes mundësinë për të marrë pjesë në një hapësirë si politika në demokraci. Megjithatë, ju shihni këto dhe duken fare të natyrshme, duken thuajse organike për një sistem politik në këtë vend, ama që ka është një demokraci me rrënjë të thella, një demokraci e stabilizuar, por për një vend si Shqipëria që hedh akoma hapa jo të qëndrueshme, çfarë mund sillet nga kjo përvojë që ju mendoni se ka koha tash të vendoset atje dhe të zbatohet në Shqipëri? Politika e mirë, politika e njerëzve, politika me njerëz dhe për njerëzit nuk është një çështje e traditës, por është një çështje e pasionit politik, e vullnetit të mirë, e energjive pozitive. Këtë pasion, këtë vullnet, këtë energji ne duhet i zbulojmë tek njëri tjetri dhe duhet i bashkojmë për t'i dhënë jetë në Shqipëri një ndryshimi të madh, një ndryshim i ri, i cili nuk është thjesht ndryshimi i një qeverie me një qeveri tjetër, i një ngjyre me një ngjyrë tjetër në pushtet, por është ndryshimi themelor, rrënjësor, i pakthyeshëm i procesit politik, që duhet jetë procesi i grave dhe burrave, pavarësisht moshës, pavarësisht prejardhjes, pavarësisht diferencave dhe kategorive, në një përpjekje të përbashkët për t'i dhënë Shqipërisë atë që Shqipëria kërkon prej shumë e shumë kohë, që shqiptarët dhe shqiptaret kërkojnë prej shumë e shumë kohë dhe që për fatkeq u është privuar nga një politikë e keqe, nga një politikë e vjetër, nga një politikë zanatçinj që e kanë kapur peng procesin politik dhe që duke e kapur peng këtë proces i kanë privuar gjithë tjerët nga pjesëmarrja. Kjo që shikojmë ne këtu sot është shfaqja e pjesëmarrjes. Megjithatë, pjekuria politike është ajo që kërkohet dhe duhet respektuar procesi politik. Ajo që thatë ju që nuk do jetë kur monopol, politika nuk duhet jetë monopol, por nuk në këtë rast... Nuk duhet respektuar, duhet ndryshuar, transformuar, rrisisht në Shqipëri, se të respektosh këtë proces politik, do të të respektosh abuzimin të vërtetën, do të të respektosh unë flasë për përvojën amerikane, akuzën e pa bazë, do të të respektosh mungesën e etikës, do të të respektosh një statu quo e cila është statu quo e të mërshme, që ka bërë që gjithë njerëzit normal, në qofë se mundi përmledhin gjithë ata që janë njerëz që duan të komunikojnë, që duan të dialogojnë, që duan të dëgjojnë dhe të dëgjohen, të qëndrojnë politikës larkë dhe të akuzërojnë politikën një shfaqje neveritshme. Ndërkohë që politika është shfaqja më e bukur e pasionit njerëzor për të ndryshuar jetën e përbashkët. Një proces i mirëfillt, i drejtë politik, i paanshëm politik, kur përfundon, megjithse ai që ndodhet në një anë të caktuar procesit mund të jetë i pakënaqur me rezultatet, pranon votën e përbashkët, votën e përgjithshme, edhe pranon procesin e mirëfillt, siç ndodh tash me senatoren Hillary Clinton, e cila do vinë në këtë sallë pas pak minutash, edhe do të bëjë thirrje
delegatëve që em kanë mbështetur, ato që të mbështesin senatorin Obama. Gjithë kjo në emër të unitetit partisë dhe në emër të ecjes përpara të atij procesi. Si ju ndihmon kjo përvojë në kampin e majt, keni pas përçarje, keni pas probleme të tilla? Çfarë përvojë është kjo për ju? Çfarë mësoni nga kjo? Pari, më lejoni të them që un kampin e shoh shumë më gjerë se sa kufit e vjetër të partive, se sa kufit e vjetër mes partive. E shoh shumë më gjerë sepse është kohë të japim një horizont të ri të gjithë atyre që duan një ndryshim të vërtet në Shqipëri. Të gjithë atyre që duan ta lënë pas këtë proces politik i cili fut për ditë në shtëpitë e tyre stres, neveri, balt, dëshpërim përmes akuzash, shpifjesh, gënjeshtrash, mlefi dhe mbi të gjitha mungesës më elementare të etikës komunikimit, qoftë mes njerëzish të njëjtit kamp, qoftë me njerëzish të kampeve kundërta. Dhe duke marr natën e sotme, duke referuar kësaj nate ku do të ndris ylli i Hillary Clintonit në qiellin e konventës, është përsëri një mësim i madh, është përsëri një shembull i shkëlqyer e saj çka është politika. Politika nuk është një hapësirë ku ai që fiton zhbën të tjerët, ashtu sikur nuk është një hapësirë ku ai që humbet për gjithmonë, por është një hapësirë ku së bashku afirmohen vlera, ku së bashku punohet për një program, ku së bashku luftohet për disa objektiva, ku së bashku krijohet ajo energjie e madhe pozitive që po krijon kjo konvent me këtë solidaritet të jashtëzakonshëm mes dy rivalëve të mëdhej të gjithë viti para elektoral në Amerikë, Barack Obama dhe Hillary Clintonit, e cila sot është këtu për t'i ftuar të gjithë që me të në krye të mbështesin Barack Obama. Ja, kjo është politika si pasion për të ndryshuar jetën, jo si zell për të shkatruar tjetrin. Ky pasion është politika e alternativave që së bashku brenda një vizioni krijojnë një sinergji, krijojnë një program vlerash, krijojnë një bashkësi idesh dhe objektivash, dhe jo një rezultat mizerabël të një lufte shkatrimtare mes personash, apo të një hakmarri dhe mlefi personal që degradon deri në mohimin e drejtës mira, qindra mira njerëzve mbrapa për ta parë veten në pushtet. Zoti Rama, përveç pasionit si forcë aktive në opozitë, ju tash i përgatiteni për zgjedhjet, padyshim keni ambicie për të ardhur në pushtet, por e majta sa e bashkuar është edhe sa po përgatiteni për këto zgjedhje, sa mundësi keni, si e shihni mundësitë që të dilni si një majtë e bashkuar, marrëdhëniet me LSI-n, si keni kjo konkretisht? Është politika e vogël e ditës të bërë zakon. Unë kërkoj dhe ne socialistët kërkojmë një politik të re, të një ditë të re kundër kësaj forcë zakoni. Dhe ne do të fitojmë zgjedhjet përmes një bashkimi të ri, i cili do të shkojë përtej kufive të vjetër të Partisë Socialiste dhe të gjitha partive tjera. Një bashkimi të ri me shqiptarë dhe shqiptare që duhet dhe do të marrin prej nesh mesazhin se janë ata arsyeja pse ne bëjmë politik. Sa pra një bashkimi? Se politika është e ky bashkim po ndërtohet për ditë dhe këtu nuk ka rëndësi nëse një parti politike sillet në mënyrë të vjetër dhe do të vazhdojë në rrugën e vjetër. Rruga jonë e re është rruga e bashkimit të ri dhe këtë bashkim të ri ne po e bëjmë të mundur dhe përmes këtij bashkimi të ri ne do të fitojmë me ose pa një parti apo një partizë tjetër që vazhdojnë në inercinë e vjetër, në batakun e politikës të vjetër, me akuzat dhe me mblefin e vjetër. Mblefi nuk është program, me mblef nuk ndërtohet e ardhmja. Ne duam të ndërtojmë të ardhmen me një program të ri përmes një politike të re. Një politikë të re, e cila do të jetë politika e gjithë atyre që duan të ndahen nga politika e vjetër, e një shfaqje banale, luftrash personale, e një monopoli zanatçisht politikësh, e një grushti njerëzish të cilët duhet i hapin rrugë politikës qytetarëve, me qytetarë dhe për qytetarë. Faleminderit shumë.